Fshati Vrior në bashkinë e Finikit mban besu për një histori të dhimbshme të familjes Milori. Ati ku në vitin 1946, sistemi totalitar po shkatoi para gjithë banorëve të fshatit një intelektual që ka studiuar në Greqi, babai në 2 fëmijëve. Njëri nga këta fëmijët ishte Kristofor Milori, tashmë në moshë të thyer dhe me kontribut të vyer në arsimimin dhe edukimin e brezit të ri në fshatat e Burgut. Po si arriti zoti Milori të bëhej mësues, pasi pushteti i saj kohe kishte shpallur familjarisht si armik të popullit? Në vitin 1956, në fshatin ton, fshati ynë u vizitua nga Enver Hoxha. Edhe vëllai im atëre 16 vjeçar, vajti edhe e kapi atje Enver Hoxhën. Edhe Enver Hoxha i tha: "Ha ti i rinis, çfarë probleme keni? Kush më pjet mua për rinin?" I tha vëllai im: "Unë jam njeri armiku të popullit." Dhe Enver Hoxha me njerë pa mbaruar vëllai im i tha: "Kush ju tha juve që jeni armik të popullit? Po që kërkoni nga pushteti? Kërkojmë që dhe ne të shkojmë në për shkollat të ndryshme të Shqipërisë. Do shkonin në gjitha instancat e shkollave të Shqipërisë." Pasi jeni bërë mësues, keni vuajtur nga pushteti? Kam vuajtur sepse një 2-3 herë më përjashtuan. Rasti i familjes Milori është simbol i rezistencës gjatë sistemit totalitar, por edhe i kontributit shoqëror, duke botuar një libër për historinë e fshatit dhe babait të tij.